Skano dhe shkarko aplikacionin Report TV. Përshëndetje Ministri së Bashku, vjen transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion, hapësirë në fleshtë informativ të orës 10, ndajmë së pari një ngjarje kryesore. GKK pritet marrë sot vendimin për Fredi Belerin, i akuzuar për blerje votash. Prokuroria posaçme kërkon dënimin me 2 vite e 6 muaj burg për kryebashkiakun e zgjedhur Timarës, një ditë më parë mediat greke dhe ish-kryeministri Berisha sulmuan gjyqtaren Irena Gjoka që pritet të shpallë sot vendimin. SPA kërkon kthimin në qeli të Jamarbër Maltezit në hetim për aferën Partizani. Në gjykatën e lartë, shqyrtohet sot kërkesa e SPAK që kundërshton masën arrest në shtëpi. Po sot, në gjykatën e lartë, shqyrtohet kërkesa e Berishës, i cili kërkon shuarin e masës, detyrim parashitje dhe ndalim i daljes jashtë vendit. E Report Televizion siguron dosjen e dimore mbi shpërtimin e fuqishëm në Lushnjë ku vdiqën babe birë dhe u lënduan 7 persona, mes të cilëve deputeti Bujar Çela. Në dokument thuhet se leja ndërtimit në emër të Çelës ishte tej kaluar, ndërsa nuk ka pasur asnjë kontroll nga autoritetet. Punimet e drejtanishme janë bërë pa kontrata. Report Televizion zbulon vendimin e gjykatës që shpalli të vdekur Leonard Mnelën të kërkuar, që është arrestuar në SBA dhe është ekstraduar në Shqipëri. Vendimi është marrë me kërkesë të nënës së tij në vitin 2011 nga gjyqtari Durrësit Ndue Gjura, ku është dorëzuar certifikat nga Venezuela se kishte vdekur që në vitin 2003 nga zemra. 4 persona në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë vjedhur kasafortin e një biznesi në Sauk. Ata janë futur në ambientin e brendshëm dhe pasi kontrollojnë marrin kasafortin me 4000 euro dhe 1 milion lekë të vjetra dhe më pas e kanë hedhur në lumin Shkumbin në Elbasan. Janë rikthyer rreshtjet e borës në disa zona të vendit, temperaturat kanë psuar rënje. Në qarkun e Korçës, në aksin rrugor Boboshtic-Dardh, në mbi 1400 metra, dobora arriti në trashësinë 10 cm. Rreshtjet e dobore janë regjistruar edhe në Shkodër. Nuk raportohet se ka probleme për qarkullimin e mjeteve. Kristian Aslani gjen golin e parë me fanellën e Interit. Mes fushori shqiptar ka shënuar në ndeshjen Inter-Genoa të mbyllur 2-1. Zekaltrit arrin fitoren e 9 radhazi dhe shkëputen me 15 pikë nga Juventusi i vendit të dytë. Aslani deklaron se e priste prej kohësh këtë moment.